Jemi rikthyer në studio, mirëmëngjes për gjithë ata që janë duke na ndjekur dhe në këtë moment ne kemi një komunikim Skype me Linda Kalemen nga Turqia dhe do të nisim me një thënie të sajën. Kur mbyllet një derë, thot Linda, kthe kokën të shohësh një dritare që hapet, mos u merr me derën që mbyllet, por me dritaren e hapur. Linda, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Linda. Mirëmëngjes, program të parë. Unë nisa me një thënie tuajën, me mënyrën se si ti e shikon jetën. Kur mbyllet një derë, lër një dritare hapur. A ka ndodhur kështu me jetën tënde? Në fillimet e para jo, pa eksperiencë, kam përjetuar të kundërtën e së fakt, kjo është një filozofike në fakt. Unë kam patur të përshtatem me jetën si me historive të mia dhe ato ja dëgjoj foto. Sepse aty gjej veten, si çdo person që mund të gjej veten disa citate. Si e ndan jetën, Linda? Si është e përditshmja jote tashmë? Prej vitesh e është vendosur në Turqi? Tashi sigurisht, periudat ndryshojnë, se unë kam 30 vjet në Turqi, janë 3 dekada. Fillimisht e ndryshe, më pas ndryshe, sot ndryshe. Unë sot mundoj të përgatit me kohën, sepse nuk jam në vitet e para të rinjës time, por jam në kuriton në këtuaj në moshet e të zishtë të të Ende. Dukesh ende shumë e re, kështu që këtë gjë mos e thuaj më, Linda. Po pse mos ta them? Tash ja, edhe kjo është një temë që ne diskutojmë me gratë në organizata. Kurse duhet kemi frikë të themi që jemi moshë tretë. Po e ka problem, Linda, vajzat e kanë pak problem që tregojnë moshën. Më lejtë se nuk e kam personale me ju. Është në përgjithësi kjo. Pa me none, i thë njëra tjetërës. None, tish none do të Shqiptari po të bukur një fjarë, të rojë të pa u plaka, të rojë të përë dhe të plaken si të gjithë plejtë. Pra nda kjo, pavartë të nuk të ashtë personale, por ju, kjo është një shprejë shumë e rëndësishme, se pse, duha të rojë akoma, biles unë jam në rinjë dhe në pleqëristime, unë jam në rinjë akoma. Dhe këtë rinjë reflekton edhe në pamjet jashtme? Mundoar. Pikrisht, është kjo me cilën merem, dhe atë pyetja juaj, është kjo me cilën merem, sepse njëri mund të jetoj me cilësi në çdo kohë. Dhe cilësia, nuk është ajo që shpesh dhe ndeshemi dhe debatojmë në për programe, nuk është vetëm lukëci, është vetura e mirë, makjazhi i mirë, rini e prieshme është e para muskuli, janë komponat e ndërtesës që mbajnë trupin tonë, komponat e ndërtesës dhe janë muskuli, të është potëta, që ne putë kemi në regullë ato, në do t'jemi në pëthurë në rinit të përjeqme. Me gjitha të mund t'i mirë kuptojmë, Linda, edhe gratë dhe vajzat të cilat nuk duan t'a thonë moshën për shumbull, kanë një loj kompleksi, një loj dëshire për të mos e treguar moshën e tyre? Kanë të drejtë, sepse unë, kur dua, kur m'intereson, e the moshën dhe bilis, a, që dite, sepse unë mua m'intereson për punën, dhe dhe më të dashra, unë jam kaq vjeqë, si pretendon të që je 5-10 e plak, kur unë jam shumë të e për, dhe si pretendon të që jo po më lesë, unë e kalova e bëra. Pra, unë, kur duha të publikoj ato efektet e pozitive që ka lëvizja dhe sporti, unë e dhe moshën giles nga njerës madhoj. I dhe me dinë se emë jam ka, nuk e pa mundur, unë e zmadhoj vetë. Por, unë duha të përcërim, hapet një temë tjetër me këtë pyetjen tuaj, sepse përse duhet njerëzit të pyetën për moshën, kur në shumë vënde europiane, si do mos vëndet e zhvilluara, nuk pytet, si do mos edhe të dokumentat e identitetit, nuk pytet, nuk shkruet për moshën. Më falë, jim identitetit në dokumentat e pranimit të punës, në punë. Nuk pytet, pra nuk shkruet moshën. Aty të formulari, por janë regjistrime, janë sisteme tjera, që e kanë moshën, e që e kanë në sistem. Sepse këj formular kanu në pushum duar. Duhet, përse duhet pyta në persona, se dhe më femra sa vjeqe. Nuk është një pyta etike te për kjo. Jeta fillon pas të 30-ave, thonë, të gjithë, përthuaj sa. Ka qenë pa, për shpreja ka qenë 40 ani, komin që la vita, ta shti është bërë 50 ani. Pra, dikur ka qenë 40 ani, sot, në baskaj dekadash, jetë zgjatja është ajo si thonë, motivi jetës sot që tjetosh më gjatë edhe si shikoni edhe mjekësia edhe informacionit edhe i mënyra tjetuarit kanë avansuar, pa mërësi se
ushqime të janë si kanë qenë, bra aq bio, aq të garantuara, po përsëri njerëzit në një farë mënyrë shoqëria e zhvilluar dhe dikur ka qenë 40 ani, tani është 50. Unë në klube sportive kam mike të mia që luajnë tenis, të mos fillojnë tenisin në 70 vjeç. Luajnë tenis edhe unë fillesë nga njerë xhelozohem se sa bukur luanën. Mendoj që është stërvitje sistematike, 3 javë pakta luajnë tenis. Edhe se kanë pretendime të garojnë, kanë pretendime tjera. Çfarë të kanë ndihmuar Linda ta shikosh jetën gjithmonë me një sy shumë pozitiv? Për të marrë gjithmonë pjesën më të mirë, anën më të mirë të saj. Sepse unë kur kam qenë në vitet që kam qenë nën e re dhe pa eksperiencë, e kam parë gjithmonë atë negative. O zot, pse ma vek të fatkeqësi, sepse unë jam një nga femrat që përjeton traumat e jetës, po thuaj më tepër se çdo kush. Dhe çdo rrezik më ka bërë më të fortë. Edhe për këtë ka shprehje filozofike. Por sigurisht traumat e jetës, të jetosh 30 vjet në një vend të huaj, në një metropol kaq të madh, dhe të arrish në ato nivele që as turqit nuk arrin. Unë kur i them punoj në filan klube sportive, ose në klubin Odheqës, se ato nuk futen dot, është e pamundur futen. Unë kam 10 vjet që punova aty, trajnova VIP-a e ministra e njerëz sigura të mbarë, atëherë ato çuditen. Kjo mua më bën pra më tepër që do me thënë, kjo të bënd të rritet besimi tek vetja. Pra ndaj, gjithmonë çdo arritje, çdo sukses të bënd të shtohet besimit, të ndihesh më e fort, të ndaj njërë bëshde shumë më për tjera. A ke pasur support, Linda, në rrugtimin tënd? Sigurisht, sigurisht. Jeta i ka të gjitha këto. Jeta ka edhe goditje, edhe avantaje. I ka të gjitha këto, dhe është ajo, shpreja prap të shpreja bukur që e thatë ju, që kam shkruajtur që kur mbyllet një derë, shikot e dritarja, se gjithmonë pezmatimi ma, ashtu si shumë të tjerë, por nuk i din, pra nuk din që të ngrien shumë persona, jo i mbyt depresioni, jo i mbyt paniku, apo skamja e kjo, duhet të dish të hedhësh hapat e para në bas një rëzimi të madhë. Kjo është shumë e rëndësishme, se edhe unë i kam shtuar të trauma një jetë, dhe gjithmonë e di këtë tani që unë pas një çdo dere që mbyllet, që tani vitet e fundit, dhe nuk e them për mburje, po besoj që çdo kush, po ta provoj do ta ndiej këtë, nuk më janë mbyllur dyert, i kam mbyllur vetë dyert. Kam thënë po mbyll çdo derë, po iki se unë gjithmonë, ajo që mua më kanë ndihmuar, por edhe më mundon shumë, është se unë dua akoma sot, që jam në këtë mosh, kryoj, dhe mua të më lotë të e përse unë kam gjdo dit nga i program të projekt në po. Fantazoj, projektoj, i hedh hapat, esi sa eci, e le atë e mbylla të dherë vazhdoj me tjetërën. Cili është burimi energjisë? Cili është burimi gjithë sa energjie? Nuk e di, sepse unë nuk jetoj në lukse. Unë hajë të që hanë të gjithë, unë kam nuk të... Në base të menduarit pozitivisht, ajo është ajo që ta dhe ju. Basë unë tani çdo gjë që është negative, sepse kanë përfituar shumë nga porosit, nga ato metodat që japin ekspertët, dhe unë jam e inamoruar në basë mjekësës turke, në basë profesorve tunë, sepse sot që keme media sociale, është bukur tojnë mund bësh dhe inxinjere dhe doktorejsh dhe gjitha, dhe unë kapë vetëm ato që më duen, për të riparuar jetën time. Unë jam e inamoruar në basë psikologëve dhe sociologëve, sepse i pyri si gërmoj, si bëhet kjo, si bëhet, edhe kam sërë shumë gjëra. Edhe djërasisht, bëta në një kapri se jam në një plash, shumë larkë së të bëllit, jam ma frezmirit, po zua të atem kishtë të se vjetë, më grabitë të shpëpinë kërë publikova, kështu që unë jam rastisht dje, unë jofta me një në një kartë, dhe në ta unë jam sociologi dhe unë u inamurova, ta shë rritë anë se kam punë, sepse kjo, këto fusha që janë profesionale, këto fusha ka i të rëndësishme, neve në nëpojmë që të shtupojmë së do pak nga të dalë të forta që në e pjetë. Linda, si unë djeve në momentin kur ti të regove për i të në tënde vjetë dhe më pas të ndodhja jo që të ndodhja me shtupin? Më morën telefon, bashorti, më tha, nuk hapi dera shpisë. Nuk e dija, ishte një dyqan që mora e fjafër e tritë, atë e sharruan atë kanxën që mba dherë nga brënda, se kishin njërë, ishin pëllë nga brënda, ishin bërruar, ishin edhe nga balkoni, kati i parë. Kështu që, sigurisht ka është të rëmpe shumë, sepse kur të rëmpe shumë,
shpia ishte thyer, ishte thyer përmbys. Sigurisht që nuk është megjithatë turqi kanë një shpreh bukur, sepse gjithmonë fjalë popullore, dikur kanë qenë popullore, sot janë bërë shpreh filozofike, sepse nga populli i kanë marrë, nga jeta janë marrë gjitha këto, por ishte nisur për të bërë diçka. Dikur mërzitesha kur më prishin makina, kur më humbin, kur më vidhnin, dhe thoni Linda, ky lek do dilte nga dora jote. O do dilte në spital, ose në një varrim se jeta këtu i ka. Ose një përplasje, një fatkeqësi shumë e madhe dhe ky lek nga dora jote do dilte dhe thonë, më mirë mallit se xhanit. Më mirë mallit se xhanit, po. Shumë e bukur. Më mirë mallit se xhanit, po unë them shqyrë o Zot që iku, që më shkoj tek mallë dhe nuk më shkoj tek xhani, se kemi familje. Linda, a beson në Zot? Shpesh thua edhe në publikimet e tua që pse gjërat t'ja le Zotit. A duhet t'ja lëmë gjërat Zotit në dorë? Jo, mbase nuk është kjo. Kjo mund t'jetë e pjesëshme, sepse unë them përse duhet të falë gabime. Se thonë që lërja Zotit, këtë drejtë. Unë nuk jam kur dhe akord me atë që të dëmton ose të keqë bërësit, lërja Zotit. Aferë, në qëse ne do t'ja lëmë Zotit, aferë simulohet e keqja, nuk kam pun morali, pra duhet shmangemi nga morali, nuk mund të dupojmë do të për moral, sepse në kjo se aji, edhe di ishte një shprej shumë e bukur e kapa në YouTube, kur thot, si mund të falë, thot, një person që dëmton, që vjetë, që godet, që bret, ati e bonus, thot, që aji të vazhdoj për sëri. Pra, unë jam për këto, kjo është koncepti. Ndërsa për Zotit, unë besoj shumë në Zot, besoj shumë, por nuk duan dërmjetës. Mu falje, as hoxën, as prishtin. Por i deri sa publikohen ka që bëma të tyre, që pedofilizëm, që profitime, mone të Florita, papat ullere për fotuqe Floriri, thonë, kur bota vuan nga skamja, të fëmijet vuan nga vdesin nga uria, unë nuk jam për asin dhe mjetës. Dhe unë kam një energjit, që shë tha dhe ju, në basi kjo është burimi energjis, gjdo kush e ka këtë, të lidhe është direkt me energjin që është lartë, a ishtë zdoti ima, më mirë ta kesh direkt, e ketë direkt marrëdhënie me të, se sa ta kemë në përmjet hoxhës, priftit, imamit, talgjorit. Unë kam shkuar të hoxha, kam shkuar të shumë priftri, kam marrë muska, kam marrë këto, të gjitha e kam bërë, por kam arritur në përfundimi, se asë dhjurë këmë realizua, përvej se mundi ti, kam arritur përfundimi që unë nuk do asnjë ndërmjetës me të që më shikojnë sytë në media sociale, por ka personë. Qëfar të shikojnë sytë në media sociale? Dhe cila është gjëja më shqetësuese? Po sepse njerëzit ndajnë eksperiencat e tyre. Tregojnë lajme, tregojnë se qëfar bëma shbohen. Për shumë në Turqi, imamët kanë përdhunuar në seri dhe në vitet shtëpinë e fëmijës. Edhe këtë kjo pranuar në media, u pranuar nga ministria, pra i dikur. Po kështu në Itali, flitet për papat, për bëmat e kleritve e tyre. Linda, një nga gjërat që njerëzit kanë më shumë nevoj, është që të marrin këshilla nga njerëzit me përvojë dhe me eksperiencë, sidomos kur bëhet fjalë për marrëdhëniet. Si shikon, ti tashmë të gjejmë edhe në rrjetin social TikTok, unë aty shikoj që bëhet nami me videot e tua dhe me mënyrën se si njerëzit duan që të marrin këshilla. Për çfarë kanë më tepër nevojë njerëzit? Njerëzit kanë nevojë në përgjithësi, edhe kjo është prej filozofike, se nuk dua të dalë që unë jam unë që i krijoj dhe i di këto gjëra. Që ti më, do më thotë më e kuptueshme. Njerëzit, me sa shoh se edhe unë e kam patur në Tolza këtë, duam të marrim pa dhënë. Sot marrëdhënie, merdheje, pra çfarëdo lloj gjëje, ekonomike, shpirtërore, seksuale, etj. Sot pa dhënë, të paktën kohën, nuk e asnjë gjë, jep kohën, jep dashurinë, jep atë mundin të shërbej diçka të vogël, një shërbim i vogël, të qurit humanizëm. Kështu do, dhe po së këtyre nga personi, do të përët nga ajo energjien, si themi në nga Zotit, të jo. Pra ndaj, ajo që është me rëndësishën marrëdhënie, është, por ajo që të kënë kujdes njerëzit, se unë të situatë, ora jam viktimë kësaj situate, nuk duhet të shërbej, pra duhet të dijetë limiti, deri ku është ajo që ne duhet të japim. Se po dhe më tepër, gjithmonë, jenë patë, bje, rëzojsh, dhe zhgënjesh. Dhe kjo të bë, pikërisht që të rrish të mendosh për derën e mbyllur. Pra ndaj, gjithmonë, njerëzit duhet të dinë, ajo është, limiti është në çdo sektor, në çdo temë, në temën e marrëdhënieve, në temën e estetikës, në temën e politikës,
Neve e vetëm ajo së kulturë shqiptare ne nuk dim limitet. Ne jemi pronar dhe të buar, si jemi pronar dhe të burrit, jemi pronar të fëmijëve, ne jemi pronar të kudhënës, po në marrë si jemi nuk dim limitet, nuk dim marrëdhëniet. Në çdo sektor ndjehet mungesa e të kuptuarit të limitit të kufive. E qartë. A mund ta mbyllim me një mesazh Linda këtë bisedë së bashku? Mesazhi më është ky, jetoni thjesht, jetoni për shëndetin të parin, por jo duke jo shëndeti shëjtja lëvizja, përderisa Zoti na ka, pra, natyra na ka krijuar mbi 300 kyçe në trup, që janë mini kyçe, kyçet e vaje të vogla, gjithan mbi 346 djesa janë. Atëherë do të thotë që këto janë për të lëvizur. Në qoftë se ju lëviz e kyçet e kocka dhe muskujt, do të shkoni sa më vonë tek doktori, do të jetoni sa më gjatë. Të tjera si mbas mundësive, vetëm trajnoni, pra lëvizni, qoftë edhe në ambient të hapur, pak postë pare, pushjoni, pak, shpesh, pak e sak, shpesh, dhe mundoni që në çdo stres të meni të pak të në 3 herë dhe 5, ose 5 herë frymëthen, mos meni vendime në moment, lëreni të kaloj, se po kështu psikologjia thotë. Mbas çdo furtune ka një diell. Në rregull. Faleminderit shumë Linda për këto mesazhe pozitive dhe motivuese. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.